Dëgjoni. Përshëndetje Lart, përshëndetje mysafirëve në studio. Faleminderit. E hapëm emisionin duke fol për takimet që ishin dje në presidencë për qëndrimet e partive, edhe këtë ditë që të ketë fushat vetëm 5 ditë. A ka PDK-ja qëndrim pak më të qartë, çka i bën fushat digjitale, çka i bën fushat klasike 5 ditë ose cilat janë ato 5 ditë? Fillimisht më lejoni të them që qeveria e Kosovës, duke parë që ka dështuar menaxhimin e pandemisë përmes një skenarit lart, tentoi që dje të ftoj partitë politike për tentuar që ta ndoj përgjegjësinë me ta. Por u pa që kjo u pa në mënyrë të hapur nga qytetarët e Kosovës, edhe falë mbështetjes qytetarëve të Kosovës, edhe dështoj një orvatje tille, cila mendojmë që ishte një skenori lotë, që nuk ishte për qëllim shtyrin e zgjede, por ishte për qëllim që të mbulon të dështimin e qeverisë për të menaxhuar me pandeminë. Sa i përket çështës fushatës zgjedhore, Partia Demokratike e dini që qysh kur filluan të shtohet numri rastëv me variantit delta, ju ka drejtuar me një shkresë qeverisë, ku ka ofruar mbështetjen e saj për të ndihmuar në parandalimin e pandemisë, edhe në këtë linjë, pra ne kemi ofruar mbështetjen edhe sa i përket kufizimit të fushatës zgjedhore, që kupton edhe në formë, po edhe në ditë që do të mbahen, po kem thonë që jem të gatshëm që të hjekum fare dorë nga fushata zgjedhore, me qëllimin e vetëm që të ruajmë shëndetin e qytetarëve të Kosovës dhe njëjtën kohë të respektojmë demokracinë edhe funksionimin e institucioneve lokale, në këtë rast kuvendet komunale e kryetarëve të komunave. Dhe kur po e thoni këtë, a jeni të gatshëm ose është diskutuar brenda PDK-s, mbase kështu duhet shtru pyetjen, që edhe një herë të koordinoheni me partitë tjera ose spoku këto në opozitë që jeni pak a shumë në qëndrime shumë të ngjashme, apo do të veproj se cila parti për vete? E këto po e them për shkak se ka njerëz të PDK-s të cilët hoptazi po i shkelin masat anti-Covid, edhe për këtë punë po dënohen nga autoritetet. Fillimisht ne në gjatë vikendit kemi takuar në grupe të ndara kandidatët për kryetarë të komunave dhe udhëzues të shtabeve zgjedhore, ku kemi kërkuar që të respektohen masat në maksimum, ato të parapara nga Instituti Shëndetit Publik, dhe gjithashtu i kemi paralajmëruar që ne mundohet që nëse nuk ka një konsenzus, nuk ka një vendim nga organet përgjegjëse për me kufizuar fushatën zgjedhore, ne do të jekim dorë një anshëm nga takimet pra publike me qytetarët, po do të kalojmë në mundësi tjera që janë mediat, janë rrjetet sociale për ta prezentuar programin edhe platformën tona. Për këtë kemi pasur një mbështetje të gjitha strukturave tona në nivel lokal, pra të gjithë kandidatëve për kryetarë komune janë gatshëm që të jekin dorë nga takimet me qytetarë, me qëllimin e vetëm që të ruhet shëndeti i qytetarëve të Kosovës. Ne jo vetëm me partitë opozitare, po jem gatshëm që të bashkëpunojmë edhe me qeverinë e Kosovës. I kem kërku publikisht edhe Komisionit Qendror Zgjedhor dhe i kem ofruar mbështetjen që bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë ti kërkojnë vaksinimin e trupave zgjedhore edhe ti kushtojnë prioritet atyre. Mandej po ashtu kem kërkuar pra që KQZ bashkëpunoj ngushtë me Institutin e Shëndetit Publik për të marrë masat e nevojshme për rrugën e distancës, dezinfektimin e ambientit ku do të marrë zgjedhjet edhe përdorimin e masat tjera mbrojtëse. Edhe këto pjesë teknike do duhet i dinit ma mirë se ne, pas parasysh përvojën e juaj në zgjedhje. Por, për fund të këti inkuadrimi, a ta marrë këtos që e deklaru si paralajmërim ose premtim të partisë që do t'i disiplinën i njerëzit në Drenicë, kushtimisht po them, që më nuk do t'ket aso pamje me qindra njerëz pa respektim të masave ku partia dënohet? Realisht ka qenë vetëm një takim i Partisë Demokratike, për nuk jem vetëm në fushat atje, edhe ne me ku kem qenë konsultim, edhe ka qenë edhe një reagim publik i vetë Partisë Demokratike atje, që ata kanë morë gjitha masat që me qenë numri vogël, po ka qenë një vend që janë bashku më shumë njerës sa o që kanë mendu, po ka qenë ambient i ashtëm dhe gjitha masat, po besej që do tjetë nështë të ndërtakimet e funit që kanë mojtë. Zotëri Gjoshi, ju falenderoj shumë për këtë inkuadrim. Besoj që përmeqërsisht nesër kryesia Partisë Demokratike ka i takim të fundit për të shprehur qëndrimin e saj
për të gjitha masat që do t'i marrëm një anshëm si parti politike. Ju faleminderit edhe për këtë informat, kuptohet që do t'i përcjellim. Faleminderit edhe juve edhe për mundësinë me bisedu edhe me qytetarët po edhe me panelistët të tjerë. Faleminderit, shikues të nderuar, me ne ishte Betim Gjoshi nga Partia Demokratike e Kosovës, do të di që ndërkohë jemi duke tentuar që të kemi edhe përfaqësues të ndonjë partie tjetër, prapo them, shprehimisht vetëvendosja ka refuzuar që të merret me këtë temë, po flitet që PTG-ja masat e njanshme do t'i marrë nesër nëse i kthehemi qëndrimit të LDK-s